Gjukata e Sarandës kalën prapa hekurave 36 vjeqarin Sotir Qabiri, i arestuar nga policia si autori i shpërtimin me eksploziv të Hotel Bizantit në orët e pare të mgjesit të sëhënës. Para trupit gjukues, Qabiri ka vazhduar të mbaj qëndrimi më hues, duke u shprejur se ndoj në hotel për të marrë ditë shka që kishtë arruar dhe se ato ditë do të shkonde në Angli. A i u filmua nga kamerët e siguris 3 minuta para shpërtimit, pa mjektoj që janë prove vetë me organit e akuzës. Pas lënjës masën e siguris të Aresme Burg, Çabiri pritet të transferohet drejtburgut të Bënçës. Ndërkohë, në Sarand kanë mbërritur inspektorë të IKMT-s së bashku me mjete përkatëse për të ndihmuar në pastrimin e vendit të ngjarjes. Për i katërditësh në Sarand ndodhen dhe ekspert anti-ekskluziv dhe ata të policisë. Burime bëjnë me dje se në vendin e njëjarjes është gjedur dhe një kalop tritoli i pashpërthyër, nërkoj që ekspertët vazhdojnë të qëndrojnë mendimit se autori ka përdorur 50 kg lëndë plasëse për shkatrimin e plotë të ndërtesës. Burimet të bëjnë me dje se sasje me madhe ishte vendosur në themelit dhe një depoja në katin për dhe të hotelit, ndërsa pjesa tjetër në përkolona dhe për këto janë hapur vrima me trapan nga anaj autorit. Hetimet për vazhdojnë intensivisht nga policia dhe prokuroria lokale për të gjedur provat të mëteshme për të arestuarin.